Putini i Ballkanit është rrethuar nga dy armiq të fuqishëm, Greqia dhe Amerika, prandaj edhe zgjodhi Athinën t'i tregoj muskujt të Amerikës. Në të njëjtën ditë dhe orë, presidentja e Maqedonisë së Veriut, Gordana Silanovska-Davkova, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dhe kreu i Republikës Srpska Milorad Dodik ndezën turbon e makinës nacionaliste. Dy të parët ngatruan tre shtete, Shqipërinë, Maqedoninë dhe Greqinë. I treti non grata Dodik trazoi po tre shtete, Serbinë, Kosovën dhe Bosnjë-Hercegovinën. Republika Srpska do shkëputje nga Bosnjë-Hercegovina, Maqedonia dhe Shqipëria kanë vënë ballë të anti-amerikanizmit dhe padrejtësisë Putinin e Ballkanit Edi Ramën. Rama i mbështetur nga Aleksandar Vučić po i prin ushtrisë së vet trimërisht. Nuk ishte tjetër pritshmëri në fakt pasi diktatorët nuk rrëzohen me votë. Amerikanët i kanë zënë rrugën ekonomike dhe pasi Charles McGonigal, Gabriel Escobar, Yuri Kim dhe shumë viktima të tjera kanë ndërruar rrugën, nuk takohen kurrë më me të. I kanë vënë prit në pritje të administratës së re pas 5 nëntorit, ku presidenti Donald Trump ka deklaruar botërisht se do ta gjejë atë birin e ka korruptuar zyrtarët amerikan. Greqia e pa përgatitur për luftën me Edi Ramën ende nuk e ka shpallur non grata. Gjembat që i vendosi kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis tek shtegu i Fredi Belerit janë të tipit politiko-ideologjik. Zyrtarët e Greqisë Aristotelit kanë ngjitur në derë të Parlamentit Evropian shënimin se një mik për gjithë është një mik për askënd. Zyrtarët e Greqisë Aristotelit kanë ngjitur në derë të Parlamentit Evropian shënimin se një mik për gjithë është një mik për askënd, por askund nuk i çoi kjo strategji. Rama në mes të Athinës u fut në qendër të ushtrisë së Shtetit Demokratik me forcat e individëve invalid. Në krye të 200 qeveritarëve, politikanëve, kryebashkiakëve, 200 gazetarëve të pavarur proqeveritar dhe mbi 3000 patronazhistëve nga Shqipëria, thuajse të gjithë nën hetim nga SPAK-u për korrupsion të përmasave të frikshme, demonstroi forcën e kryeministrit të izoluar nga perëndimi. Dëmet financiare me 6200 flamuje për krahës, me 1000 polic grek në gatishmëri, me makinat luksoze dhe orë punët humbura llogarite në disa milion dollar. Mediat greke raportojnë se qëllimi i festës së Ramës në Galaci është i jap mesazhe qeverisë greke për instrumentalizimin dhe orientimin e emigrantëve shqiptar në zgjedhjet europiane të qershorit. Por mediat shqiptare shkojnë më përtej, i tregojnë muskujt ambasadorit të ri amerikan që vjen në pak ditë në Tiranë se kujdes, Edi Rama është lider ballkanik e mund të nisë rrëmuj nëse i kërkohet i jap krahun drejtësisë dhe demokracisë. Tashmë ka del hapur si Putini i Ballkanit, e shtrydhi limonin e Olta Xhaçkës në rrënjë të ullirit të Athenas, perëndeshës së Mençurisë për të ndezur luftën me Greqinë Aristotelit. Bablokut nuk janë mbush mendjen as Pandeli Majko, më i varfri socialist, vetëm me 5 milion dollar në Shqipron greke, se ka ardhur koha që edhe në Shqipëri demokracia është atëherë kur sundues janë të varfrit dhe jo të pasurit. Si shumë i pasur dhe i rrezikshëm për demokracinë, Babloku sot është izoluar nga perëndimi. Këto kohë që nuk e kalon dot oqeanin Atlantik, kanë ndezur elektrikun kinez në tunelin pa dritë dhe pa dalje për t'i prirë revolucionit antiamerikan në Ballkan.